20 të ta mbështesin Kosovën? Në përgjithësi, në raport me kërkesa ndërkombëtare që kanë ardhur për çështjet e caktuara, kryesisht me veriun apo me dialogun me Serbi, ke shumë më u gjetë vërejtje në këto kërkesa. Nuk na kanë rënë gjithmonë tamam. Në kuptimin që nuk perëndimi në përgjithësi ka tingëlluar sikur është i anshëm, megjithatë, siç ka thënë edhe vetë kryeministri, ata po i dishin do punë më mirë se na. Në rastin konkret, kërkesa për me dërgu statutin në gjykatë kushtetuese nuk mund është me gjithë asni vrejtje. Sepse nuk po thot me dërgu statutin në gjykatë Serbisë. As nuk po thot me dërgu në atë arbitrajin e asociacionit. Po thot në gjykatë kushtetuese. Të Republikës Kosovës. Të Republikës Kosovës. Dhe kjo për mua është krejtësisht legjitime dhe natyrisht që lidhet me këtë mosbesimin që tashmë është ndërtu nga perëndimi në raport me neve, në raport me Kosovën, përfaqësuesit tonë, përkatësisht kryeministrin Albin Kurti. Insistimi pse ata, unë e shoh, pse ata, domethënë, është kaq insistimi pse është kaq i madh i tyne në raport me këtë çështje. Mendoj se lidhet direkt me institucionin ku ne po synojmë me u antarësu, që merret me demokraci, që merret me të drejtat e njerëzit, me sundim të ligjit. Fatkeqësisht, Kosova sot renditet si shtet që cenon të drejtat e minoriteteve, përkatësisht të pakicës sërbe. Dhe këtë këtë theksuar në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Pra nuk po e themi ne gjithmonë kemi kërku që me qenë të kujdesshëm në raport me çështjet që interpretohen edhe lidhen me të drejtat e njerëzit, por tashmë e ketë dokumente, ketë zezën mi të bardhë ku Kosova identifikohet si shkelse të drejtave të njerëzit. Dhe fakti që ti insiston, pra aplikon për më antarësu një institucion të tillë që është garantues i të drejtave të përgjithshme, të drejtave të njerëzit në mënyrë të veçantë i grupeve të cenushme, atëhere trysnia nga perëndimi është e madhe dhe nuk besoj se do të lëshojnë pe në këtë rast. Por, dhe kjo i pakson gjasat që Kosova ty në zinë? Dhe gjëmë, tash ne kemi dy shtetet të cilat po deklarohen kunder, Gjermania dhe Franca. Dhe që mbi gjitha nuk janë dy shtete, po janë Gjermania dhe Franca, në kuptimin se janë shtetet kryesore të BE-s. Po pikrisht atë po them, Gjermania dhe Franca janë kanë i vot, me gjithatë Gjermania dhe Franca janë udhëhecse të Bashkimit Evropian, janë udhëhecse. Vendosën këto dyja se liberalizohen vizat. Kontinentet. U liberalizuan. Të dyja tona kanë bën gjun liberalizim vizave. Nëse ata tashmë po e thon, nuk e di çka mund ndodh në ditët në vazhdim. Nështë kanë më dorëzu para kryeministrit Kurti, por unë shpresoj që dorëzohen para kryeministrit Kurti, po gjasat janë që mos mendon një gjë e tillë. Dhe kush humb? Humb Kosova. Humb Kosova për shumë çka. Kosova humb sepse humbim rastin për mu antarësu në një organizatë kaq të rëndësishme ndërkombëtare. Kurti e humb mundësinë që si kryeministër me arrit diçka të prekshme, pra liberalizimi i vizave ka qenë një proces shumë i gjatë, përmeni zoti Raci që ka pas kushtzimet e vazhdueshme, ndonë se kushtet janë përmbush qysh në 2014-ën, por unë mendoj që antarësimin në Këshillin e Evropës është, si me thonë, paradhoma e ecjes së Kosovës për para në integrimin në Bashkimin Evropian. Tash, ne kemi pas kërkes konkrete nga ndërkomtarët që qështja e përdorimit të zëm të dinarit të shtyhet dheri sa të ndërtohet themelohet asociacioni. Nuk është realizu një gjë t'ilë, pra qështja ka me të pezull, ka dialog në Bruxelles, dhe fakti që ata kanë kërku që kjetë qështje të regulohet në përmjet asociacionit, dhe kërkesa është që asociacionit të shkojnë e gjykatë kushtetuese, kanë me qenë të pandashme njona për i tjetërës edhe si pengese madhe që ne të ecim me tutje. Pra, këto e në probleme
me të cilat Zoti Kurti është dashur të merret seriozisht. Unë besoj se është marrë seriozisht, por nuk e di a është marrë në mënyrën e duhur. Pra nuk e di çase aty, ndoshta ai po i din krejt, na nuk do ta kuptojmë së shpejti. Na nuk po dim kur gjë që jemi jashtë, por me gjithatë dështimi në këtë proces ka qenë mos them kapital, po shumë i rëndë. Dhe një fjali e fundit, për Kosovën. Dhe një fjali e fundit, për mos me u përsërit në diskutimet e mëhershme, unë besoj se Zoti Kurti nuk ka me zbatu asociacionin në fund të mandatit. Pra, ky nuk e ka problem asociacionin, sepse e ka pranu, por e ka problem me zbatu në fund të mandatit, sepse çka do t'ju thot këj njerëzve në fushatën e arshme zgjedhore. Do me thonë, çka do t'ju premtoj atyne, sepse... Në personi se pas zgjedhjeve të arshme mund t'jetë një qeveri ku do t'jetë vetëvendosje, pa dhe dikush tjetër dhe do t'a bëjmë të letë? Unë nuk e di se si do tjetë qeveria e ardhshme, opozita po synon ndërtimin e një qeverie pa vetëvendosjen. Vetëvendosja nuk e di a mund të hyjë me dikon në koalicion, sepse për ta gjitha ta e në hajnë a 20 vjeqarë që kanë shkatru këtë vend. Pra mundet me pas një lëngë gërë që i kështu, ndonë se pushteti i ka bashku në vazhdimësi, mund t'i bashkoj edhe tash. Ky se ka problem asociacionin, e ka problem kohën kur duhet me zbatu, dhe kjo kohë neve për në lidhet me një kohë që ne e kemi jetike tash, pra antarësimin në Këshillë të Evropës. Zoti Kabashi, si e keni parë ju këtë proces, pra mund t'arrijet që t'hyj Kosova në agendë për Këshillën e Evropës dhe t'a ketë mbështetjen?